për teleshikues në Et Real, edhe sot do të flasim për politik, por nga dita e sotme në fakt do të flasim për programet politike të partive të cilat janë pjesë e garës së zgjedhjeve parlamentare të 2017-s. Do të flasim me kandidatët për platformat e tyre elektorale, pikërisht sot me mua është kandidati i Partisë Demokratike për Qarkun Vlorë, kryesuesi listës për Qarkun Vlorë, zoti Agron Shehaj. Zoti Shehaj, faleminderit që jeni këtu. Faleminderit juve për ftesën. Atëre, zoti Shehaj, pse një biznesmen i fuqishëm si ju vendos të merret me politikë? Pasi kështu jeni prezantuar në fakt edhe nga lideri i opozitës, lideri i Partisë Demokratike. Pse? Sepse në qoftë se nuk të pëlqen politika e nuk të pëlqen rezultatet, duhet të merresh vetë. Sepse nuk kemi kënaqur me rezultatet e politikës, sepse më pëlqen sfidat. Edhe kjo është një sfidë e re. Mendoj se që secili prej nesh aftësitë e veta duhet i vëjë edhe në shërbim të tjerëve. Kam në fakt në një nga intervista tuaj kam dëgjuar që edhe pse edhe si biznesmen ju mund t'ju jepni absolutisht mund të ndihmoni, por keni thënë që politika ndoshta është ajo pjesa që i ndihmon më shumë. Absolutisht. Unë mendoj se ka pjesën e vendimarrjes. Absolutisht. Mendoj që me biznesin mund të bëhet shumë edhe për shoqërinë, jo vetëm për unë nëpërmjet sipërmarrjeve, nëpërmjet biznesit kam patur përfitime personale, absolutisht është e pamohshme. Por edhe shoqëria ka përfituar shumë, edhe unë kjo më krenon, unë krenoj me këtë gjë. Në këto vite, bashkëpunëtorët e mi, unë kam mira bashkëpunëtorë, shumë për tyre janë të reja, se përtoj se janë gjithë të rinjë, janë gra me fëmi, edhe kanë patur përfitime, absolutisht kanë patur përfitime, po prapë është pak në krahasim me atë që mund të bëhet me politikën. Jam i bindur që me politikën mund të ndryshosh jetën e njerëzve. Ju zgjodhi Partia Demokratike, apo ju trokitët vetë në derën e saj? Më zgjodhi apo trokita? Le të themi që mua politika, e kam ndjekur gjithmonë politikën, mendoj që politika është një aktivitet shumë fisnik, pavarësisht se si shikohet, po të pyesim njerëzit, me në thonë që me të drejtë, sepse këto janë rezultatet, po të shikojmë rezultatet e 26, sidomos në Shqipëri, po të shikojmë rezultatet e 26 vite politikanët tanë, si në kanë drejtuar, që kanë bërë, që farë kanë sjellë, nuk mund vetëm të mendosh që politika është një gjë e keqë, më themi, e ndyra. Por unë mendoj që politika është një gjë shumë fisnike. Gjyshrit e mi janë në politikë, të parët, në mënyrë politike, edhe unë mendoj që në politika është një detyrim, që ka shumë kosto, ka shumë risk, po është një detyrim. Pse pikërisht Partinë Demokratike? Pse zgjodhët? Sepse unë vinë nga një familje nacionaliste, gjyshim ka luftuar, dhe me këtë rast, përfitoj nga rasti edhe për të sqaruar, se unë u prezentova nga Luzim Basha dhe si nipi i Suloshevut, edhe këtu pati keq kuptime, se edhe mbi emri Shehu e Shehaj, edhe emri Sulosh është i prapur, po unë jam nipi Sulosheut nga Sevasteri, që është një nacionalist që ka luftuar edhe ka dhenë jetën për vendin e vetë, për Shqipërinë. Sot është detyra ime që të marë përsi për të vazhdoj një të ndinjë. Kam patur shumë dyshime, shumë një shmase. Por mendoj, por imaginoj që gjyshim ka luftu, ka bërë politikë kur rezikoj jeta, se mos të bëj unë, në fundit, nuk rezikoj jetën. Në fakt, keni qenë edhe një nga personat i cili ka folur edhe në mitingun për mbyllës, le ta quajmë, në protestën, në çadrën e opozitës, më përgjigjni kësaj pyetje, shkuat vetë tek PD-ja si ishte? Apo ju zgjodhët? Në qoftë se mua më pëlqen t'i jap përgjigje e thjeshta, gjërat në përgjithësi nuk janë kurrë e bardhë apo e zezë, po në qoftë se duhet andaj, unë më shkërkuar. Dhe keni pranuar pikërisht për... Me shumë, ashtu si tha dhe dje Luzim Basha në Top Story,
më është dashur të mendojmë shumë, të mendojmë gjatë, sepse ndjej shumë përgjegjësinë. Keni ambicje, do të thënë keni pasur gjithmonë ambicje politike apo thjesht u gjendët në këtë? Unë kam parë gjithmonë politikën, e kam parë, nuk kam qenë kur indiferent ndaj politikës. Ndaj çështjeve sociale, ndaj politikës, nuk e kam gjithmonë e kam patur, e kam ndjekur. E kam ndjekur me interes, në mënyrë apo kritike. Është një gjë që më ka gatshmuar gjithmonë. Në fakt, prej disa ditësh që me shpallin tuaj si kandidat i Partisë Demokratike për qarkun Vlorë, pa tjetër që jeni njohur edhe me strukturat e Partisë Demokratike Dega Vlorë. Jeni ndjerë i pranuar nga këto struktura? Ju kanë pranuar ata si kandidatin e tyre të parin e listës? Ka pasur? Si ka qënë? Si keni gjetur? Nuk di të them, sepse është eksperiencë e parë për mua dhe nuk e di që do të thotë në qofë se ajo pritje që kam patur mund të gjykohet si pritje mirë apo pritje keqe. Le të themi që aty flasim për një parti politike që ka një histori, ka sjell gjëra për Shqipërinë që janë të jashtëzakonshme, duke filluar që nga hapja ndaj perëndimit, rrëzimi i diktaturës. Tani shumë veta mund thonë që rrëzimi do vinte vetë vetiu, duke zotë gjifare, se gjitha gjërat njënë mos njërë do vinin, për ja që erdhen fal atyre përpjekjeve. Hapja pastaj historike, hyrja e Shqipërisë në NATO, hapja eqja e vizave, kështu që është diçka e jashtëzakonshme. Tani ne flasim për Shqipërinë e Europës, ne shqiptarët janë qytetarë në Europë. Nuk është se do jenë akoma më shumë në Europë, do afrohen akoma më shumë për Europës. Pa jo eqja e vizave është një gjë, u mendoj. Pra po më thoni që me këtë doni të më thoni që ndoshta ata të cilët prej vitesh kanë kontribuar. Ata kanë një kontribut jashtëzakonshëm, edhe unë u respektoj jashtëmase, dhe i admiroj bile për punën që kanë bërë. Liderat e Partisë Demokratike kanë vendosur një ndryshim, më kanë kërkuar që të futem dhe unë jam këtu në shërbim. Unë jam ushtar. Më kanë dhënë një detyrë edhe që deri në fund. E kuptoj reagimin e tyre, po do kuptuar që çdo gjë ka nevojë për ndryshim. Vitet kalojnë, vendi ndryshon, koha ndryshon, çdo gjë nëse do të mbjetoj, duhet të ndryshojë. Në fakt, të kësa ju prezentojnë në mitingun edhe qeles të fushatës në Vlorë, Krye Partisë Demokratike, Luzim Basha, ju tha se ju jeni në PD për të mos përfituar asgjë nga kjo parti, po për të dhënë gjithë çka. Ishte kjo një akuzë drejt për drejt, unë drejt të gjitha tyre cilët... Kanë qenë përpara. Më përpara, ose jo më përpara, por ata që politikën e kanë parë si një mënyrë përfitimi, si e... Për të gjithë do pjotur Lurzim Basha, të njështë, vështi që unë të interpretoj fjallë të Bashës. Apo thjeshtë që do të financoni për të nësi biznesmeni fuqishëm? Kjo ishte? Jo, jo, unë mendoj që Basha, kur thot një gjithë të tilë, e thot për treguar ndryshimin. Dhe i ridje është bërë diçka. Në atë mënyrë, sot do bëhet një mënyrë tjetër. Sot afrojnë, unë për të shëmbullim, mendoj se Basha do në thoshte që plasim për një, për si për marjet e mija nuk kanë marë kur as një lek nga buxheti shtetit, besë kanë paguar taksa çdo vit, flasim për miliona euro. Nuk normale, as kujt nuk i bëhet qefi të paguaj taksat, kjo është tipike për çdo biznesmen, por është një detyrim ndaj shoqërisë si do pranuar. Kështu që ka mendimin që kur Lurzim Basha thotë që ky nuk është një biznesmen që futet politik, nuk është një biznesmen si të tjerët që futet në politik. Është një biznesmen ndryshe, është ka absolutisht të vërtetë. Unë jam këtu për të bërë diçka ndryshe, nuk jam për të bërë çka kanë bërë tjerët. Unë edhe nuk e tregoj vetëm, e tregoj edhe faktet. Unë çfarë bëj, e bëj ndryshe. Atë që kanë bërë, punën që kanë bërë, kompaninë që kanë krijuar, supermarketin që kanë krijuar. Jo, nuk dua të mburem, po thjesht për të folur për fakte. Kompaninë që unë drejtoj janë kompania kryesore që unë drejtoj është punëdhënësi më i madh në Shqipëri. Privat, më i madh i privat. Më shumë se ne është vetëm është shteti, vetëm shteti punëson, ose ndërmarit shtetërore punëson, më shumë se sa ndërmarit që unë kam krijuar. Kjo është. Në fakt, kur edhe në fjalimet tuaja, tek si vendoset tek kjo ekonomia, tek kjo platforma ekonomike që ju keni ndërmend dhe që ju
doni të shpalosni në fakt edhe para qytetarëve për ku bazohet, çfarë doni të thoni me këtë? Shumë e thjesht. Atëherë në atë parë do të them një nga gjërat që kemi që bashën ka thënë kur janë futur kur më kërkoi ose kur biseduam me themi, se nuk është se më kërkoi, kur biseduam yrin politik, ishte që unë mund të thot, unë jam i lirë që të them çfarë mendoj. Mund të them gjithçka çfarë mendoj në mënyrë absolutisht e lirë. Për sa i takon ekonomisë, absolutisht, ekonomia është gjithçka. Ekonomia është gjithçka. Që do të thotë ekonomia se mirëqenia. Unë mendoj që shteti nuk krijon mendje pune, nuk sjell mirëqenie në mënyrë të drejtë për drejtë pak. Shteti krijon kushtet, bë rregullat që bizneset, si atë edhe individët, bizneset, për të për bizneset ndërmarit, si ato të voglat, shumë të voglat, ato që thjesht një individ dhe të punsohet, deri të komplit e mëdhaja, në që se gjinë kushtet e dura, rriten, punsoj njerës, e si edhe mirëqenja. Këtë do të bëjë shtetin. Do të bëjë minimumin. Mirëqenja vim vetë automatikisht. Liria edhe regullat, si edhe mirëqenja automatikisht. Pa tjetër që ju e keni ndjekur, i keni ndjekur zhvillimet politike edhe para përfshirjes Partisë Demokratike në këto zgjedhje. Si e keni parë, si është për ju situata politike në vend, parti politike, çfarë zgjodhet në fakt Partinë Demokratike, por Si shihni situatën politike në vend? Këtë marrëveshjen e bërë nga Partia Demokratike? Po mendoj se njerëzit janë të lodhur nga lufta, nga ndeshjet, nga sharjet, nga ofendimet, nga arroganca, sidomos nga arroganca e pushtetit. Edhe në momentin që ka një marrëveshje, ka ulje tonësh, është një gjë mendimi shumë e mirë. Sa herë që ka ndeshje, edhe ekonomia, edhe njerëzit, edhe individët dhe bizneset e vojnë shumë. Kështu që unë shkojmë së shumë të një. Okay. Në fakt, sa vite keni që jeni këthyre në Shqipëri? Pasi... Nga 2005. Ju jeni keni... Nuk kemi të shumë të universitet, absolutisht. Oh. Keni ikur në moshën 30 vjeqare. 30 vjeqare, po, pasi kam bërë universitetin, e pasaj në këthyre në Tiranë. Keni do një model në politikë? Një model cili do donit Ma më ka pytur modeli që kur, edhe kur fillohat biznesin, më pyesin, këndi një model? Nuk kështë të kam një model, të në vërtetën. Kërkoj të ndjek, kërkoj të jemi drejt. Për i gjerat ndjek instintin. Nuk kam një model. Kam model përëndimin, absolutisht, të po. Kam model, modeli im është, si thash, ti jesh i drejt, të ndjek është, ti jesh meritokratë, ti jesh të respektosh njerëzit, absolutisht, mos ti jesh arrogant. Janë gjërat që gjithë, ato vlerat që gjithë kemi, vlerat që janë vlera universal, nuk janë, nuk mendoj se janë vetëm vlerat e mia, janë vlerat përëndimore, absolutisht. Më bëri përshtypje që fjala meritokrat, mendoni që në përzgjedhjen e listës, flasim për qarkun e Vlorës, kryetari i Partisë Demokratike e ka parë këtë meritokracinë? Apo thjesht ka dhënë një, ka kjo republika e re do të ketë njërë strinjë, sepse meritokracia në fakt dhe sidomos kur flasim edhe për politikën dhe për një parti politike, është një nga gjërat e rëndësishme. Si e shihni ju? Atëherë, mendoj që në ratë të parë, skuadra e deputetëve nuk është gjithçka në politikë. Një parti politike nuk zgjedh skuadrën vetëm në funksion të meritokracisë, në kuptimin që në funksion sa ke dhënë, edhe do fitosh një vend. Le të themi, nëse marrim me një paralizëm me një skuadër futbolli, nëse një trajner duhet të vendosë këtë lloj në këtë fusim fush, do vëj ata që mendojnë që do janë më në formë ose janë, le të themi, ata që mund të pinë gol, mund të luajnë mirë. Nëse do merrte një vendim në funksion të sa janë stërvitur, kush është stërvitur, kush ka qenë i rregullt në prezenca, nuk është kjo. Mendoj që kryetari ka zgjedhur skuadrën që sipas ti kishte nevojë vendi. Edhe një herë, lista e deputetëve nuk është gjithçka. Lista e deputetëve është skuadra për deputet. Unë mendoj që në momentin që Partia Demokratike fiton zgjedhjet, deputetët bëjnë një pjesë
punës. Pastaj ka nevojë për gjithë strukturën për të ekzekutuar, për të realizuar atë program që Partia Demokratike paraqet elektoratit. Kemi nisur në fakt edhe takimet me përveç me strukturat e Partisë Demokratike dhe me qytetarët. Patjetër ka filluar fushata juaj. Kemi filluar, jemi akoma në fillime. Si e shihni? Si shihni Lonjatën, Vlorën? Mbas një shkëputje, edhe pse ju patjetër her pas here keni qenë në Vlorë, po ti je kaq afër me qytetarët dhe për gjërat e tyre të rëndësishme. Si e shihni qytetin? Si e shoh? Është se keni ardhur si biznesmen tani po jeni si një njeri i cili për do t'i përfaqësoj ata qytetarët. Po, po, po. Nuk di ç'të them nga kjo. E shoh tani shpejt një tjetër. I shoh me njështë tjetër, se unë deri dje i shikoja, në kam një seli këtu, në Vlorë kam apur prej vitesh, seli e dytë që kam apur në Shqipëri, dhe jo rrasë se kam apur në Vlorë, se në Tapja dhe në Durës. I shikoja absolutisht me njështë tjetër, se tani jam, si shtatu jam, i përfajsoj. Shikoj të mire të këqia. Unë, edhe, unë e mendoj se jam shumë i ri, po që edhe unë si gjithë, si se cili për në shpjone edhe ka atë fazën e pjekuris, pak nga pak, nuk gjukoj, kjo është të cikë nuk gjukoj, në kuptimin që ka shumë për të përë, ka shumë për të përë. Ka shumë për të përë. Realiteti, si në duket realiteti? Ka shumë për të përë. Për shumë gjera më vjen keqë, më vjen shumë keqë. Jam vjen shumë, shumë keqë. Si do mos në disa gjera shohë, se unë i shikoj në mënyre dhe shumë teknike. Unë jam teknikë, unë shkoj një problem, shkoj si mund të regulloj. Sa pak duhet për ta zgjidhur, për ta rregulluar. Edhe kur mendoj që duhet aq shumë pak, apitem se si askush nuk ka marrë mundimin që ta bëj. Kjo më realisht më çudit. Kjo më çudit. Sa do që çuditën, pastaj kërkoj të kuptoj arsyet. Po kjo më lë një edhe më lëndon atë. Më lëndon shumë, shumë gjëra që shumë më lëndojnë. Shumë gjëra. Unë mendoj që edhe Vlora nuk është e përfaqësuar, përfaqësimi i Vlorës ka qenë, është një nivel shumë të ulët. Përfaqësimi politik, ndërtite. Pavarësisht majtas, djathas. Nuk është e them unë, e thonë faktit, e thonë realitetin. Mjafton bën një xhiro, e shikon. Se do të thënë që unë kam patur fatin të shkoj jashtë, të shkoj Perëndimin, të shkoj Tiranën, po sidomos Perëndimin. Dhe kështu që i krahasoj gjërat. Mase për dikë që nuk ka dalë dash shumë, nuk ka parë ndryshe, po unë kam parë ndryshe, unë e di se si mund t'jetë ndryshe, e unë e di se si mjafton shumë pak që t'jetë ndryshe. Edhe nuk është thjesht që është i aftësish, është sidomos që është i vullneti. është sidomos që është i vullneti. Është në fakt edhe pak çështje politike, pasi ka treguar politika që është nuk ka lidhje më pastaj me përfaqësimin, është mënyra se si ka funksionuar në këto vite politika shqiptare. Nuk keni frikë se duke parë eksperiencat e mëparshme të edhe të biznesmenëve, të cilët janë futur politikës së ju, në fakt më vonë kanë harruar këto zgjidhje, këto premtime, pasi është një rrezik dhe jam i vendishëm për këtë rrezik. Jam absolutisht i vendishëm. Mua kjo gjim ka ndodhë dhe në supermarin tine, kur edhe në Shqipëri. Kisha shumë frikë se mos, kur erda, më kam arë në 2005, në isha dhe i ri. Kur kam ardhur, shiko, gjithë një situatë krejt ndryshe nga që më shikoja në Perëndim. Edhe, le të themi, kisha frikë se mos umbisja atë mënyrë që kisha, të mënyrën time. Mu desh të rezistoja asaj tendencës për të homologuar me situatë që gjitha. Unë të them pas 12 vitesh që unë kam kryuar në dëmarjet e mija një ishu që është shumë dyrshë një realitet që në reformë. Por mos haroni që ndërmarja ju e ka pas administrator ju, ndërsa në momentin që ju jenë pjesë e një partije politike, do të vendosni, po deri në një farë pike. Edhe kjo është një vështirësi, të cilën ju e keni marë parasysh? E kam marë parasysh edhe, kur nuk në të që njëm njëri që lufton, që ose shikoj diçka, se u garantoj dhe të bëja të, nuk janë një të gjë, nuk duaj që t'ja për t'i denjë që unë presi tani edhe politika t'i denjë të gjë me si përmarin. U garantoj dhe si përmarin shumë e vështirë, kush bën biznes, kush ka bërë biznes, kush ka tentuar të bërë biznes, e di shumë e si që do thot, të menagjosh, të sigurosh rogat të fundumajt për 3.000 vetë.
Kështu që është edhe ajo është e vështirë. Politika ka specifikat e veta, jam i bindur, por le të themi që unë nuk dorëzojmë lek. Çfarë kompromisesh do ishit si gatshëm të bënit për politikën? Dhe çfarë nuk do të bënit nëse do t'ja u kërkonte politika shqiptare? Të konkretisht është e vërtet, është e vështirë që unë të them cilat e kompromise, se po të dije që çfarë kompromise do bësh, nuk do futesh fare. Unë nuk jam, për momentin nuk jam gati të bëj kompromise. Jam si dhe qoftë një gjithë për shtatet, që kupton se çfarë do të bëj, si të lëviz. Kam mendimin që kur të gjendem, nuk kam eksperiencën, po kur gjendem në situatën, në momentin e duhur, në situatën e duhur, e gjezinën. Pa, duke ruajtur si dhe qoftë integritetin, duke një gjë është e sigurt të u a them me plot bindje, unë nuk kam për të bërë çka kam bërë politikanët e mbashëm. Kush u ka mbështetur në këtë iniciativën tuaj tashmë, në këtë qenien tuaj tashmë pjesë e politikës, familja? Kush u mbështet realisht? Kush është? Të vërtetë. Po. Asnjë. Doni toni që ma thoni këtë, në sensin që as familja. Të gjithë kanë kundër. Të gjithë janë kundër. Të gjithë thonë, jo aptas, unë e kuptoj, se s'ma thonë aptas, sepse nuk duan se nuk duan të më demoralizojnë, nuk të vdoni, se më tani janë futur, shu që... Prindri tu e kënë qënë dekord? Unë kam dy prindër që, në mani që, si gjithë tjerë, në gjithë me ndojnë që prindri tanë janë të shkryqyshëm. Janë dy prindër që nuk thonë se që do të bëjë. Flasin, nuk shilojnë, por nuk thonë se që do të bëjë, bendimi do të marrë. Nuk duan që të marrë në përgjësine, jo se kam frik nga përgjësia, po sepse nuk duan me ndojnë që unë do të vendosë vetë se që do të bëjë. Këte kam përgjithmonë, për çdo vendim që kam marrë. Edhe kur një nga vendimet më të rëndësishme që kam, ky është, le të themi, ky është një vendim shumë i rëndësishëm për mua, se shënon jetën time për ta, e kuptoj. Po dhe vendimi për të kthyer në Tiranë ka qenë shumë i vështirë. Edhe në aty nuk kam patur ndonjë mbështetje. Absolutisht. Por gura këmbë edhe realizova dhe jam, le të themi që nuk duhet dukem më atë, po jam krenar për atë që kam bërë, pavarësisht për te i përfitimeve ekonomike. Qëfar do të bëhet me biznesin tuaj, tashmë që ju keni njësur? Unë kam, jam, biznesi është gjithmonë në risk, biznesi është një që lëviz, ne flesim për dushimet në partim demokratike, për shumë, po biznesi është një që tjetë që të lëvizi, jo njerë në 5 vjetë apo 10 vjetë, për dushimet janë këshu, janë mujore, ditore. Unë mendoj se edhe aty kam vepruar në mënyrë ndryshe nga ajo që ndodh në përgjithësi në Shqipëri. Unë delegoj shumë. Delegoj shumë, motivoj bashkëpunëtorët e mi. Mendoj se kam krijuar një strukturë që mund të ecë vetë, mund t'ia dali vetë. Me këshilla aty ku duhet, po mund t'ia dali vetë absolutisht. Unë në fakt i ndërtoj gjërat që ecin vetë, jo që t'jem unë në krye. Kërkoj t'i ndërtoj gjërat që pastaj ecin vetë. Mund të më thoni diçka për fëmirin tuaj, ku e keni kaluar fëmirin tuaj në Vlorë? Si, diçka për origjinën tuaj, për familjen tuaj, për t'ja u prezentuar qytetarëve? Unë, fëmirin time, unë kam lindur në Vlorë, shpinë kam patur të ishtë të pëshkrojnë, ose ishtë të pëshkrojnë, duke se nuk është më, se kam në ndërtuar palate, po të shkolla industriale, pas shkollës industriale. Ka që një fëmiri normale, ashtu, si gjithë tjerët, lozim zbathur, aty të rruga, ka pati një fushë futboli aty të madhe, si gjithë tjere, me, e themi, në varfëri, si kishin gjithë, nuk është se asin zizë për të ngrënë, as kush nuk ishte i pasur, apo kishte në një mirë qene, kështë se qëfar, një mirë qene pa shumë normal. Ruzim Basha, të kësa ju prezentoj, tha se ju i keni një borgj Vlorës, keni thonë ju, e keni dhe për këtë pranuat, jeni në Vlorë dhe të bëni diçka për Vlorën. Në ma thoni me... I kam borgj në kuptimin, unë i kam borgj, sepse unë mendoj që kur merë, e du t'japësh. Unë normalë, unë kam lindur tu, i kam borgj, unë jam bi këti vëndi, jam bi këti vëndi. Êshtë, nuk mund të mendoj vetëm për vetën. Dhe duhet të kthej. Pse duhet ju besojnë blonjatës? Pse duhet ju votojnë blonjatës? Pse duhet më votojnë? Kjo është pyetje. Pse duhet më besojnë? Sepse jemi në kemi ka nisur fushata elektorale. Duhet. Nuk duhet të besojnë mua. Të besojnë historisë time. Çka kam bërë? Pyesin.
pyesin bashkëpunëtorët e mi, të pyesin kush ka patur të bëjë me mua, si bashkëpunëtor, klient, fornitor, të gjitha të pyesin, vetëm të pyesin, mos gjendën. Të shikojnë çka kam bërë unë, si ja kam dhënë, çfarë kam bërë, se edhe ti të pyesin, të informojnë. Të gjejnë dikë që me cilin nuk kam qenë i drejtë, nuk e kam vlerësuar, që vetëm të pyesin, asgjë tjetër. Të shikojnë çka kam bërë. Atëherë, zoti Shej, në fakt, përballë jush, të paktën në kampin socialist, keni dhe kryeministrin e vendit, edhe pse nuk është deputeti i parë, por është në listën e kandidatëve. Si e shihni ju kryeministrin Rama? Po ta shikoja. Çfarë mund të thonë ju për... Po të mendoja se kryeministri Rama kishte bërë një punë të mirë, nuk do kisha futur në politikë. Siç thash më parë, mendoj se tash unë nuk jam në asnjë mënyrë kënaqur me rezultatet e kësaj politike, e sidomos të kësaj qeverie. Mendoj që mund të bëhet shumë. Nuk jeni kënaqur në çfarë aspekti? Në aspektin se si ka menaxhuar? Në aspektin se si në 4 vite më thoni, dikush të më thotë çfarë ka bërë që për cilën të jeni të kënaqur. Është një lungomarrje që pikërisht për investimet, për cilat kanë. Për investimet tani është një lungomarrje, po bën një kështë e bërë tunelin, po di unë, në Karabrun, edhe mund të pranoja, edhe atë nuk të kështë pranoja. Një lungo marë, 4 vjetë. Vlora jeton me turizmë. Vlora të blokosh ekonomin për 4 vjetë. Nuk bindo, të unë qatë gjoj, më thonë sidomos edhe kur bin nga jashtë, ja. Janë të skandalizuar nga dëmi që ka krijuar lungo marë. Se nuk di njerëzit kush vina i njervin, bi një në vlorë, e provon, po ndajnë ti, në qëse duhet të ngrijet në 5 mëngjesit, vetë në tash, se po deri 10 të partë, të një të shkëm se si do jetë, duhet të ngrijeshe, ose ndryshe, po të njëse që në orën 9, ve në orën 2 në plash, pas ta ishte momenti për të këfyër, edhe tërkohon në trafik. Tani, një situatë tjilë, unë për këtë po flasë, është e mundur që një gjetë tjilë, unë do kështë isha unë kryeministër, do kështë avën atje, një policë të 2 metra, që të zhblokonin trafikun, se Vlora me atë jetën. Unë për plazhin e Vlorës, unë dëgjoj vetëm nga e shtetit, së dhe mos me ndërkomtarët, fjalë të jashtë zakonshme. Jo se unë jam nga Vlorë dhe kam për zëmë, normalë që jam nga Vlorë, nuk dojtë fëmijëria, kur vejam plazhë, të plazhiria, apo të plazhi... Nuk jam ahon të plazhi vjetër, apo nuk të ftohtë. Është bukuria jashtë zakonshme. Tani, kjo perlë që ne kemi, do mbajtur, do mbajtur me shumë kujdes, një kujdes të jashtë zakonshëm. Këta blokosh ekonomin e Vlorës në ato pak muaj që punon, se unë mendoj që turizmi i Vlorës do të punoj nga maj e deri në shtator. Kështu ndodhi është të ditë. Nuk punoj nga të ngusht, apo gjysë me korikut, edhe me zi gushtit, data 20 e gusht, s'ka më. Ne kemi një perlë të jashtë zakonshme. Edhe kosto që kemi patur është vërtet e tmerrshme për qytetin e Vlorës. E keni patjetër që edhe për shkak të e keni ndjekur edhe fushatën zgjedhore me cila është duke u kryer edhe nga Partia Socialiste, Lidhja Socialiste për Integrim. Jeni njohur edhe me emrat e kandidatëve dhe si shihni? Tani unë po përqendrohem më shumë te puna ime sesa te puna e kandidatëve të partive tjera. Kjo është vetëm unë shuve pro kam vepruar gjithmonë. Përqendrohem më shumë te puna ime se çfarë ne mund të bëjmë dhe si ne mund ta bëjmë dhe si do ta bëjmë ndryshe. Në qoftë se do të jap një opinion në përgjithësi, unë shoh një kamp do ta quaj opozitar, po do ta shikojmë pas atë 25 qershorë do diet opozitar apo jo. Si ka humbur shpresat. Unë shoj një si Partia Socialiste edhe LSI-ja po kërkojnë pushtet, po 4 vjetë pushtet për ta, jo për vëndin, sepse i ka humbur vetë shpresat. Kishin një ide, te i cili deri diku besova dhe unë. Kishin një ide, viti parë, viti dytë, nga viti të tani vetëm fushat elektorale.
fushat elektorale duke se ka vite që ka filluar, ose në detjemi nuk ka pushuar kur, qeveria ka qenë tërko në fushat elektorale. Unë shoj që ka nukur entuziasm, nuk ishëm e kanë tani kapin të taktika, shtemi në fullimi pas taj për që më thonë në lartë e poshtë, jo përdorimi i nëzënsve, nësusve, pedagogve, po thashim për shumë marin se kanë edhe mundësit ekonomike, po diskutoni me stafin, me të rinë, se unë punën që kam bërë, kam bërë me të rinë, edhe politikën do të bërë me të rinë, se kam shumë njështë, kam shumë besim të rinë, për e të benarësue se kam dëshirë të arëgjoj kohën me ta, se këshoj një shpresë edhe më dëgjojnë. Edhe më toshin që qatë bënë, po kërkojmë, edhe bëjmë disa aktivitete, një prej tyre, këftë nga rasti, për tëftuar të rindë, do bëjmë, për organizojmë, për të parë ndeshjen finalen të shtunën, do organizojmë një kinema të apur, ku do shfaqet filmi La Nave, i Roland Seikos, ku unë jam protagonist, është një film që ka fituar të shmime në Itali, nuk e di në Sejnjini, është një film për vendimin tim që jo të mëse jam unë. Në protagonist, po është një gjithë që është historike, është një vepër e jashtë zakonshme. Le themi, po kërkoj që të bëjë gjere që kanë lidhje me vizionin që unë kam. Dhe të gjëjnë nga tjetër që opozita, vedi, nuk e se këtë është një lapsus që duhet të regoj një qka. Që ti ishte pa tjetër. Partia Socialiste, LSI-a, me Dalin, me Anije, Karabrun, Sazan, në që ose kjo është mënyra për të mbledhur vota, unë mendoj që ne duhet të përqendrojmi të komunikojmë një qka, të japim një vizion. Në këtë ditë që a vizion i jetë PS-ja duke marë vapore, duke qua njërzit të rinë në Karabrun, apo në bërë parti, askjuma parti, një vjallë në Mukëton. Pra përthoni që edhe fushata juaj do jetë ndryshe, absolutisht. Do jetë ndryshe dhe do ketë si target grup dhe temi të rinë, do jetë më shumë e fokusuar të kërë. Absolutisht, ndryshe. Unë jam tu për të bëgjera ndryshe, po të doja të bëgjera si jam, nuk futesh e fare. Vjallia atyre që bënin, kam njerëz dhe kam shumë punë edhe është politike. Po forumin, si e shqipni forumin e nërë Partisë Demokratike? E keni, jeni njërë? Absolutisht, po njëmë, dhe një kjo është dite 4 që njëmë tu. Janë të shumë të takimet që zhvillon? Absolutisht, sidomos, po të njëta takimi që po bëj, le themi, në thonjë za me të mëdhenjë, po i bëj me të rinjë. Me të vetë në diferenci me të rinjë, kam i kënaj si tjerë zakonshme për të bërë në krasim ato që me të mëdhenjë. Kërë dijes të mëdhenjë, po. Do shta nga që të mdejnë të janë kontributor të vjetër të Partisë Demokratike dhe do shta nuk ju dëgjojnë me aqë ëmbdje? Kjo është një... Do shta, kjo më të një nga rësit. Dhe për të mbyllur, doja dhja, qëfar do të tjesh i sukseshëm? Kesh një histori i suksesi? E në kjo më bëndë sikletë, se mua nuk më përqenjë që të mburë vetën, apo... Qëfar do sot... Nuk e di qëfar të them qëfar dhe thot. Unë për mua, unë nuk shohë në indiferencë. Unë shohë që suksesi që të tjerët më thonë që kam, më ndimojnë që më jepë më vetë besim. Më jepë më vetë besim për të bërë gjera koma më të mëdhaja. Se kur gjithë më thonë, patër suksesi, edhe unë deri diku e shohë, normal në që shohë se nuk është e ko t'je modest, më ndimojnë më shumë që më jepë kurajojnë që edhe fakti që jam politik. Edhe ju, sa po e thadë, shumë e da më thonë ke suksesi. Pas kam sukses. Bje që pas kam aftësi. Pse mos t'i vë dhe në dispozicion të shëqeris, të qytetit. Edhe e që jam këtu. Për këtë më ndimon sukses. Dhe të shëja, unë falenderoj shumë që ishit këtu. Sot, në pa tjetër që do të takohemi edhe herë të tjera për të diskutuar, kur keni dhe platforma tjetë, do të flasim për platformën tua elektorale. Të nderuar të leshikues ishte gjithë shka për këtë puntate e të real, bashkë në rëpafshë.